ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te një sahabi, u shtri për me vdek. Tha, si pendin vetën? Tha, ja Resulullah, tha, shumë, tha, po frigohem. Shumë, tha, jam të frigu, qysh ka me dalë para Allahut. Ama ka një onë, thët, kam shpresoj që dhe të më fale. Tha, kjo është, ha edhe sarihul iman. Që kjo, tha, që kjo është imani kur flet, që kjo është. Edhe të frigohesh Allahut, edhe të kesh imit. Se dikush, ja, valla, sa kur gjatë, me thënë lirë. Ama edhe bash edhe vesh me frikë, vesh me xhenem, jo. Tu dijat po shkekan paralel. Sa Allah subhanahu wa taala shka thonë, ja la yasu min rauhillahi illa qaumul kafirin. Shpresën imitin të Allahut nuk e humb për postë një popull kafira, popull pa besimtar. Edhe imitin nuk e humb. Ka jetë kuranor. Mirë, po kana tjetër, domethënë, Allah pse i përmendi këto xhehenemin, frikën për xhehenemit? Për çka? Pse duhesh më urrit këtë dënimet? Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, rujuni zjarr xhehenemit, por nëse edhe me një gjysmë hurme, ruju pi zjarr me xhehenemit. S'ka loj me ta. E po du me tash tarim me një ku është domethënë qëndrimi i atyre që duhet t'i mbanë kësaj rrugë, as mos me teprue, se s'bëjka, as mos me lirue, se s'bëjka, me majt një mesatare. Se edhe këtë dëniherë dhe këtë mesatari në dikush, shkon lira, thët mesatar. Ja, në thanë, mos të kuptohet, më thanë edhe e mesataria keq prej dikujna. Pra, kanë ardhë, një palë, thët, e ushtron, dhe me thanë se pak diçka banë, ki dalë për fejes. Aj tjetri, hiq, zbane ti, veç aj di se ka Allah, imanin e kisi Ebu Bekri. E tash, ku gjinden këta, edhe ku gjinden këta, na inshallah, këto minutat, që ka na i lajnë këto ne, dhe të orvatimi të asqarojmë këtë, ku gjindemi në këtë aspekt, në që këtë temë. Allah subhanahu wa ta'ala, ka thonë Kur'an. Në surët al-Fatir, ajeti 32, surët al-Fatir, ajeti 32. Ndëgjoni mirë. Thot thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina. Këtë librin Kur'anin Allahu subhanahu wa taala i ka lënë trashëgimi. E ka lënë këto, e ka çu pejgamber, këtij pejgamberi ka zbrit Kur'anin, edhe ky Kur'ani ka mbet. Që sot e kemi para durve tona. Edhe deri në ditë Kiameti, si mungon asnjë shkronjë, asnjë germ nuk i mungon. E ka rujt Allahu subhanahu wa taala. Edhe këtu i kemi, s'ka dyshim më. Ai më njerëzit hiç surat Al-Imran, thot Alif Lam Mim dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Kjo është libri në të cilin nuk ka dyshim, është udhëzues për të devotshmit. Për ta kuptuar këtë Kur'an duhet me pas atë devotshmëri. Mund të jetë dikush shumë dietar, po s'e kupton. Nuk mund ta kupton. Pse se duhet me pas sinqerisht për Allahun subhanahu wa taala. Edhe shumë mirë i kupton pastaj këta ajete. E Allah subhanahu wa taala thot këtë e lam trashëgimi robërve tan, të cilët thot istafejna min ibadina, i kina zgjedhur prej robërve tan. Kush kanë ato që Allahu i pas ka zgjedhur, se do të ndalmi të flasim një herë për zgjedhjen. Faminhum, nuk janë këtë njësoj. Shiko, Allahu nuk i kalon këtë njësoj sikur që menojnë disa. Këtë janë njësoj. Si ai i fundit, si ai i pari, këse Ebu Bekri, njësoj, ja, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me marr imanin e Ebu Bekrit, me një anë, ka thonë edhe imanin e juve me një anë, çka bën? Ha? Ku shpeshon? Imani i Ebu Bekrit, pika njësoj me Ebu Bekrin. Hiç pa punu, si janë vepra s'ka lidhje me imanin. Edhe njësoj se Ebu Bekri. Kjo veç se, do me thonë, do e mashtru Allahun, besimtarët nuk e mashtron për pas se vetën. Vetëm një hadith të apë një ilustrim. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka thonën për imanin, el imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani është 60 disa deg. 60 disa deg. Alaha kelimatu la ilaha illallah. Ma nalt është fjala la ilaha illallah. Çka do të thonë fjala, po thot fjala la ilaha. Thot e fundit wa adnaha imatatul adha ani tariq. E fundit me hek një pengesë për rrugë. E kjo çka është? Kjo vepër. A ka na iman? Me hek një pengesë për rrugë. A është vepër?
A pas ka qyt iman? Po. Pastaj ka thonë wal haya'u min al iman. Edhe marrja është për imanit. Marrja nuk është as thënie, as vepër, ndjenjë. Pra imani është ndjenjë, është thënie, është vepër. Kush e ka thonë këtë? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ska, e tash dikush filozofansat. Hajde, më thonë, i japin drejt vetës edhe e thojnë ndryshe atë që e ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, në këtë ajetin, Allah subhanahu wa taala thotë kemi lanë këtë librin robërve tanë të cilët i kemi zgjedhur, e prej këtyre çka i kemi zgjedhur, thotë ka dhalimun li nafsi. Ka shka i ka bërë zullum vetës. Ama i kina zgjedh, ama ka shka i kanë bërë zullum vetës. Janë prej zgjedhurve. Ama nuk ka thonë kanë dalë për fejes. Nuk ka thonë kanë dalë për fejes. Ka thonë i ka bërë zullum vetës. Do ta sqarojmë pak më tepër këtu ndrasësh. Ka thot wa minhum muqtasid, ka prej tyre nuk i ka bërë zullum vetës, ama nuk është bashkë me maknalve. Mesatar, muqtasid i iktisad me thonë gjuhën arabe, muqtasid i mesatar. Ama ka edhe një grup tjetër thot wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Ama ka prej tyre që ja kanë kalu këtve me vepra të mira me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Tre grupe njerëz në mesin e atyre që Allah i paska zgjedh. Nuk kanë këtë njësoj. Zgjedhur, ama s'janë këtë njësoj. Pse? Tash do të kallëzojmë na këtu inshallah. Dhalike huwa al-fadlu al-kabir. Dhalike huwa al-fadlu al-kabir. Pra kjo është, domethënë, një pëlqim edhe një vlerë, një vlerësim i Allahut i madh, një vlerësim i madh i Allahut subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala kur i ka krijuar, domethënë mas pari i ka krijuar çka? Shpirtat. Edhe ka thonë elestu bi rabbikum, a nuk jam unë Zoti juaj? A nuk jam unë krijuesi juaj? A nuk jam unë çaj të cili do të më bëj ibadet? Këtë shpirtat 50000 vjet para se të na krijon neve. Këtë kanë thonë bela, po ti. Këtë kanë dhënë besën çatëherë. Kontratën këtë çatëherë kanë bën. Kush e mban sot kontratën? Ç'ket kontratë? Mi thonë apet Allahit se ti je Zoti jon. Kush e të majt? Ha? Thuni be muslimant? Duhet me ditë këtë ju. Këtë kontratë muslimanët janë të majtë. Mirë, po në mesin e muslimanëve këtë kontratën me deklarate e majnë, ama me vepra dikun e prishin dhe njëherë. Ha? Apo dikush që ka prish totalisht janë jo muslimanët. Totalisht e kanë prish. S'majnë kur gjon, kur një fanë kontratë me Allahun. Ato kanë thonë në fillim si shpirta, po ti Allah. Mas janë bo me trup, kanë thonën ja pant atje ku del dili, thë dili kanë Zoti jon. Vjen makne thot ki Buda Zoti jon. Vjen ma poshtë të lopa Zoti jon. Vjen ki tjetri e ka zarmin edhe i ri hazër, mos shimë se shkoj Zoti, thot zjarmi thot Zoti jon. Ki tjetri këtu ka Evropa thot çka kjo statua Isa thot Zoti jon. Këtë kanë prish, e kanë prish. Mirë tash muhabete jene kena në mesin e muslimanëve, dikush që këtë kontrat nuk e ka prish totalisht. Dikush e marr shumë fort, dikush pjesërisht, dikush e prish dikon ama jo bashkëqash me prishi, edhe më prish këtë sikur të fe tjera. E tash këtë do ta sqarojmë pak edhe më tepër. Ndalmi te hadithi i Xhibrilit. Hadithi i Xhibrilit, pra e përcjell Omer ibn Khattabi, thot na duke ndejt me një mezhlis, kur thot njani hini thot të na, edhe ishte thot me roba shumë të bardha, me flokë të zeza, shumë të zeza, edhe kur hini na me njoft nuk e njëfsh mjat, a nuk ishte gjurmë të udhimit. Shikoni, do me thonë se më konë se vjen larg, prej larg, e se njofmi, apo nuk e njofmi du të marrë prej larg. E nëse vjen prej larg du të me pas qenja të udhimit, ato që kanë udhtu në për shketir, s'kanë ardhë me Mercedes. Apo? Në atë kohë, ka ardhë me deva, pa me diçka dhe pluros. Mirë, ka thonë ki vjen për dika larg. Mirë po, nëse është i afër, dhe më thonë, i banon afër, e njofna. Me njofs për njofna. Do të më konë për larg. Ka ardhë për larg shenja të udhimit s'ka. Kush është ki? Kush kana ki? Thot thot ull para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ull. Gjut para pejgamberit dur t'i ka vu në kofsh. Po vjen edhe po do me vet. Qisa do me thonë, çka ardhë në çfarë forme para pejgamberit alayhi salatu wassalam. Edhe minja thot ja Muhammed, për jaza emrin. Ja Muhammed. Akhbirni anil kush më ndihmon?
Çka ka vit? Ja.